por ai është një roman jo vetëm impresionues, por i mistershëm dhe turullosës, i cili nuk mjaftohet vetëm me matematikën dhe racionalen e autorit, por duke qenë se protagonistët janë personazhe me kalibër të evoluar, mendoj se dhe lexuesit e kërkon selektiv dhe të kultivuar. Një prozë e përsosur që krijon idenë një romani konspirativ dhe franco-mason, por që për një lexues të rregullt dhe që ka informacione nga letërsia, historia, filozofia, është një libër i jashtëzakonshëm. Nuk mund të ketë kur një shkrimtar, aq më tepër një historian i çdo lloj përmase, qoftë që të ketë një mënyrë të tillë të sofistikuar të të menduarit. Kështu do të shkruante Zekni Elezi për romanin më të fundit, Frika, me autor Fatmir Minguli. Miq të librit, drejtues të institucioneve të kulturës në qytetin e Durrësit, të afërm dhe miq të autorit, ishin prezent mbrëmjen e të premtes në prezantimin e romanit autorit Fatmir Minguli. Në librarin Hugo, e cila është shëndruar tashmë në shtëpinë e librit, për të gjithë apasionuarit pas letërsisë në qytetin bregdetar, autori i librit ndau me miqtë e tij emocionet për librin e tij Frika. Dashamirës të librit në qytetin bregdetar sollën vlerësimet e tyre për figurën e Fatmir Mingulit, në një mbrëmje ku vëmendja është përqendruar në romanin Frika. Një libër që ndërthur dy sisteme, dy jetë dhe që fton çdo lexues për ta lexuar. Në një intervistë për televizionin Adrianet, autori i librit Fatmir Minguli u shpreh rreth idesë për realizimin e këtij romani. Romani Frika është romani im i parë dhe më ha mendje që unë nuk është se jam i stërvitur të shkruaj romane, por është një ide për të ndërthurur jetën e intelektualëve shqiptarë të viteve të monizmit me jetën e sotme dhe me disa simbole të shqiptarëve që janë harruar nga shekuj dhe që janë përdorë nga shtetet të tjera, në një kohë që ato kanë qenë simbole të shqiptarëve në mi vjeqarë. Shkrimtari dhe kritiku letrar Minguli rrëfeu për lexuesit pak nga përmbajtja e këtij libri, personazhet dhe ndodhinë e tij. Ky është një roman që ndërthur tre personazhe, një intelektual që është veteriner në fermën e Sukthit, një profesor të gjermanishtes dhe një vajzë ebreje që jetonte në Shqipëri në atë kohë. Kombinimi ose intersektimi i jetëve të këtyre thurë si të thusha dhe të gjitha të dramën ose tramën e romanit. Në përmjet faqeve të këti libri, autori jep dhe një mesaj mbi atë çfarë libri përmban. Në fillim të romanit ka dy shpreje që çfarë dregon kjo roman, pyt X-i dhe Y-i thot, është jeta e një intelektuali me biografi të mirë që ka vuajtur në kohën e monizmit. Ndërsa në fund, u shpreh dhe për idealizmin në ditët e sotme. Të gjithë ata që ndjekin kulturën, që ndjekin historinë e popullit tonë, janë idealistë. Dhe janë idealistë që e kthejnë këtë idealizëm në materializëm. Dhe kjo është shumë e vlerë për popullin tonë. Kujtojmë të si ai shikon në një tjetër.